Presidentja Vjosa Osmani dorëzoi medaljen presidenciale post-mortem për Beau Biden, djali i presidentit të SBA-s, Joe Biden, për kontributin e tij në fushën e drejtësisë. Prandaj në emër të popullit të Kosovës, duat ju siguroj se, sikur që Kosova është vend të veçantë në zemrat e familjes Biden, edhe familja Biden dhe populli Amerikan zën vend të veçantë në zemrat tona. Ashtu si djali i tij i dashur Beau dhe vetë presidenti Biden ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm për vendin tonë. Në videomesazhin e tij presidenti SBA-s Joe Biden ka thënë se familja e tij ndihet e nderuar pasi presidentja Vjosa Osmani ndau medalje për djalin e tij të ndjerë Beau Biden, i cili i kishte shërbyer pas luftës në Kosovë. 5 vjet më parë unë solla Natalie dhe Hunter, gruan time Jill dhe të gjithë familjen Biden në Kosovë për një ceremoni ku e emërua autostrada me emrin e Beau Biden. Para kampit Bond Steel, ishte shumë emocionuese për ne. Ambasadori i SBA-s në Kosovë, Filip Kosne, duke pranuar medaljen presidenciale post-mortem për Beau Biden, ka shprehur besimin e tij se miqësia e Kosovës dhe SBA-s do të vazhdojë të forcohet akoma më shumë në të ardhmen. Amerikanët respektojnë dhe e çmojnë rrugën e Kosovës, sepse jemi në të njëjtën rrugë në bazë të mundësisë së barabartë dhe respektimit të drejtave të njeriut, kemi krijuar një partneritet që do të zgjasë shumë. Beau Biden ndëroi jetë si pasojë së mundjes së kancerit në tru në vitin 2015. Ai ka shërbyer në Kosovë pas mbarimit të luftës, përkatësisht më 2001, në trajnimin e gjykatësve dhe prokurorëve vendor. Ndryshe, kjo është hera e dytë që Kosova nderon djalin e presidentit amerikan. Më 2016, në vitin e fundit të Bidenit si nën president amerikan, ai së bashku me familjen e tij kanë vizituar Kosovën për të inauguruar rrugën Beau Biden afër kampit Bond Steel.